Përshëndetje shikues të televizionit publik, jemi rikthyer me këtë transmetim të drejtë për drejtë në studion e hapur të kanalit të tretë RTK-s. Me ne në studio është Ngandim Sopjani, krijues dhe kolumnist i cili trajton tema politike, sociale, historike me fokus të veçantë në fenomenet e ndërvarura humane. Ngandim, mirëseerdhe në RTK. Përshëndetje, faleminderit për ftesën, faleminderit për mundësinë të shpreh. Këtë bisedë po e filloj me një temë e cila vazhdon të na përcjell tashë një kohë të gjatë, një numër i madh i qytetarëve duket se kanë marrë vendim që t'ia kthejnë shpinën atdheut dhe të kërkojnë një jetë më të mirë diku në dhjetë të huaj. Kjo fjalia e fundit po tingëllon pak patetike, por sidoqoftë që të jetë, situata në vend duket të jetë shqetësuese. Si po e shihni këtë situatë nga ne? Presidenti historik amerikan Roosevelt ka deklaruar që frikën më të madhe duhet ta kemi nga Afrika. Me ne si shoqënia jonë nuk është zgjënjyme, por më shumë se zhgënyrë është se thyrë. Mendoj se pritjet kanë qenë shumë të mëdha se bashkë me lirinë do të derivojnë edhe të mirat e caktuara. Nëse marrim si kozgjatit të qëndësisë tonë edhe nacionale, ne gjithmonë kemi lënguar nga emigracioni, qoftë i dhunshëm, qoftë i joshëshëm, pra përmes joshjes. Ne dimë për shembull vitet e 60-ta, pse joshin. Hoxhallar ndryshëm për Kosovë, Maqedoni, ju kanë thonë, ju kanë ligjeru shqiptarëve që duhet shkohet në Turqi se ashtu ke premtuar. Flitet dikon rrëdhë 600.000 shqiptarë, dhe në periutat e 60-ta që kanë ikur. Më përpara kemi pasur ikje të maja të popullësisë. Arvanita si të sotë në Greqi kanë ikur në mesjetë, arbreshët kanë ikur në mesjetë, shqiptarët e Turqi, si që thashë fillim, kanë ikur këto 100-150 jetë e fundit. Për të dalur të kërasti konkret ku jemi sëtë, unë mendoj që duke qenë ne, unë, te dhe gjithë ne, si shqiptarë, si qenje krenarë dhe kryelarë, si që përshkruajnë edhe kronikantë në dryshëm, nga Bajroni, Durham e tjerë, thënja krenar dhe kryelart sjell me veti edhe diçka negative. Për arsye se kryelart në kupton një lloj vetkuptueshmërie të arritjes. Pra ai është i presupozuar që duhet të arrijë. Pritjet janë shumë të larta që gjithçka mund të vi vetë pa përpjekje. Kosova është shoqëria e dalur nga lufta. Edhe sa ka qenë Jugoslavi, ka qenë një shoqëri e varfën. Gjermanët e kanë quajtur Kosovën das Armenhaus von Europa, shtëpia e varfën e fukarallakut të Evropës, kështu citojnë media gjermane. Dhe më thonë, gjithmonë ka qenë vendi varfën, nuk ka qenë kur në kushtet e bëllëkut, asë njëherë. Për të marim nga Roma, Bizantia, përëndërja Osmanë e Sadë. Pritet të qytetarve janë, unë do t'i kësha ndonë në këtë formë. Nuk mund të gjikohet asë një ri që të në tonë të largohet. Mua jo që ka më pengonë është sepse po largohen dhe nuk po dim pse po largohen dhe ku po largohen. Ku e kanë qëllimin shkojnë? Nëse shkojnë atje, kanë qëllimin të rinë. Nëse rinë atje, do të kryin familje dikur. Dhe popullën e rjesë zakonisht i vogël. Ta do t'i bëj mend, që do t'popullën një i bën mend, një që nuk i bën mend. Delja është leqka, kryon familje atje. Do të fletë vajza ati shqip me të, do të fletë djali ti shqip me të, do të mbaj vetë gjuhën shqipe kë, do të ketë identitet caktuar. Me sa ta kemi parë përpjekje të diasporës tonë të cilët e kanë ruajtur gjuhën dhe traditën tonë. Unë jo rasisht përmenda dhe arbreshët dhe arvanitës po. Dhe arnautën, të tërqisë të kanë dalim të katër, kusë arbreshët jenë Kroaci, kemi edhe shqiptarë në Siri dhe në Bulgari. Këta kanë dorën me një ku kur familja shqiptare ka qene fort, dhe jo zgjedhë mashkulli, në të parë mashkulli që li ka shku për me bëj dare për shpi. Kjo është diçka tjetër, kjo është më shumë iluzore. Qysh ka funksionu në atëko? Atëko ka qenë e konzervuar në gjenë. E përshunë edhe kanuni një piesë gëzat mirë të hierarkisë të familjës. Hierarkia, do më thonë, ka qenë kryetari fisit, i cili ka përsaktu norma dherit edhe silat e përdiqme. Ka qenë gruja fisit, i cila ka qenë matriakalia. Ka qenë kryetaria e fisit, i cila ka përsaktu dhe silat e grave, që në përdiqmëri. Ka pos një rend. Dhe atë nëse dikush ka dal prej fisit, këtë ras, prej vendet dhe ka shku në gërbet në mërgim, në diaspor, a i ka qenë i konzervuar, dhe i kuptimi konzervuar, për ka qenë i përgaditur, i stërvitur, për të arruajtur atët që ka marrë me vete. Nëse shikojmë për shembull incizimin e parë, mos të jam gabim, ka ndodhur vitin 1800 diçka, të më falni datën e saktë, kur është incizuar në një ambëltore në Francë, një avanturiere ka incizuar, si është gjuha juaj? Dhe ka incizuar një furtar të tovar, 1, 2, 3, 4, thotë për ty i kemë, thotë Ibrahim, thotë shka kjo gjuhë, thotë. Si ka mundësi të kjo gjuha jo të përdiullën si italisht? Së kanë ditë atë gjë për shqiptarët. Të më thonë, a i ka shkuar në atë kohë kur kështu, kësot është diçka tjetër, sëpse,
Partitë politike shqiptare, ne kemi pas një parti cila e ka organizuar jetën paralele në Kosovë në vitet e 90-ta, e cila ka lind nga përpjekja kombëtare. Do të thonë nga jeta paralele që ka qenë kohën e apartheidit në Kosovë. Ajo e mor pushtetin më njëherë pas luftës. Dhe çka bani për sa vite? Nuk bëri asgjë. Pastaj erdhën këta të luftës, për këtyre u prit edhe më shumë, sepse këta kishin luftu, si ka mundësi që këta kishin tentuar të vdisnin për atë dhe, e sot nuk do të bënin të pa mundurën që atë dhejën të bënin tjetushëm. Patriotizmi vetë mështë të bënë atë dhejën tjetushëm. Atë dhejë është bëri pa jetushëm, mirë po është një gjërë që duhet thua tu, sepse po prejkën njerëzit, por duhet thua një gjërë atë hapur, që thotë populli, dasha keqi të bënë rafsh, dasha miri të thotë në sy. Janë dy elemente. Elementi i parë është interneti, që le ka bërë qasëm në po botën, duke u shqyrë me gënjeshtra, se jetë atje është, si që kanë të në Gjermani, të kemë u knaqë. Nuk knaqë në Gjermani, sepse është vend i huj. Gjermani knaqë në Gjermani. Kam jetu në Gjermani, kam jetu në Gjermani si fmi, dhe të tonë kam shku si foshni atje, kam shku disa vene, kam shku familje pa atje ka përkëndu, kam qëllë dhe dy klasë atje, dhe andre ame vetë me ka qëllë më këthu në vendamin, sepse kështu e me dokun, nuk mund tjetë ignorancë, dhe tjetë që sharakë për dika. Qëfar këni mësu nga Gjermantë? Më kom pësu nga Gjermantë me dosh vendën e vetë. Në vitin 1945, gjithë Gjermania ka qenë e bombardume, mbi 3 milion grobë dënume. Miliona Gjermantë të dëbuar, se të mos nga pjesa e Polonisë sëtë, me që të tuat Poman, Danzig, i thonë sëtë. Por prapë se prapë kanë qëndru. Hamar prapë su që volumi, këtë modon, popullësia ka qenë ma lartë, mbi afro 80 milion, kurse ne jemi pak. Është rrezik permanent, nuk kine të i po rreziqet. Nuk është në pyetje pse ik një dhe ik tjetri. Ik njëri vllau don tikë dhe vllau tjetër. Ik vllau tjetër don tikë dhe vllau tjetër, kush rri tjetër. Të nisa ta them për mërgatën, është e turpshme. Nga gjitha elementet kur vin këtu dhe lavdron, mos u lavdro, se nuk i lavdrosh dat zicranit. Gjermanit nuk i lavdro, të kon vllau, të kon motër, je bashmendës im. Por mos u lavdro askujt. Se të ka met kënaria vetë me më lavdru një kushëri një katonarë të shkrejtë që e kia tje, që s'ka asfalt. Kujna për i lavdrosh? O, që që akum bëhoni jetën atje. Që po dohë dhe më do? Po infekton me frikë. Andaj e përmenda thënjën e të modët Roosevelt. Frikën më atë modët do të kemi nga frika. Elementi dy që do të qëtojës unë i të regojt të këgjënëratës re, është që për shembull kultura më e madhe globale muzikës është rapi, hip hopi. Merrem nga pak edhe vet. Na merrem kështu për çaf, për hobi. E kam një problem unë që për shembull në për videoklipe, në për këngë tona çka reklamohet. E shaj në Amerikë çka bën atje, këtu rrojmë to këtu. Pa në Amerikë po ne më kushtojmë miliona, ti nuk i ke milionat. Domethënë paraqet një jetë komplet rreme, në një vend ku janë 20 mijë grobë dënuar, në një vend ku njerëzit jeton me 1 euro në ditë. Çka mundsi ti të flasësh për Gucci, Armani, pse si një këto firma, se s'më interesu kur më njëvë, edhe për kere, për vetura, për videoklipët në Monaco. Kjo duke diku që shkërake, për një 10 veçarë kjo impact. Thotë, unë për du më bëqë shdo. Dhe nga darë, rritit me një ondër, unë du më bëqë shdo. Dhe kure bën një moshë, caktu më dhëtë, okej, këtu nuk bëhet kjo jetë, dhe mushët me një iluzion. Shkuarja jashtë, janë dy krime që pëndodhin këtu. Krimi parë është që pëse unë jam rritë shpërgjësinë e shqiptare, që do mos në Kosovë dhe Macedoni, që të kemë simpati ma shumë këmi posë për të djathën, sa për të majtën, Shqipëria është kënu një kongë tjetër, se për jemi kongë në pushtim, një jam rritë simpati për Gjermaninë. Gjermaninë kemi posë si shlirimtarë. Mi për këtë sot që për e bëdë Gjermaninë, është diçka për mu jo e mirë. U po e thama shumë, jem gjermanofil si natyrë, e një e du, e ndjej qenësin gjermane, gjuhën gjermane, kulturën gjermane. Është se po i merë, gjermanë të thonjë, fachkräfte, pra fuqin profesionale, teknikët, arkitektët, mjekët, kurse nuk po e pas gjë. Nuk është të e bëgë, në gjithë balkonin dhe. Me bëjtë balkonin, po merë dhe po jepë, këtu asgjë nuk po jepë. Turqia po investon hamama dhe në gjamia. Kjo nuk është asgjë për të tallë, kjo është e vërtetë, kjo është evidente. Unë po flas si thot populli me 5 vakle dhe po e thon këto. Mirë, elhamdulillah që ndërtojnë xhamia, mirë, bukur, xhamit janë të bukura, unë do kushun të bukura. Edhe kishat janë të bukura, se s'ka mas kundër kishave asgjë. Por ne po vujmë për fabrika, ne po vujmë për investor, ne po vujmë për ideator. Në kohët e vështira, popujt e vështirë qëndrojnë. E ne fatkesisht se dokë nuk kemi popujt e kohëve të vështira. Andaj ne nuk po qëndrojmë. Ne duhet të qëndrojmë. Thash është e paftyrësi, është patetike siç e thajati, është utopike, është animozitet total, them. Atë që kanë ndenë brektu se ja bëjmë dyshysh, jo. Por popujt e fort duhet të qëndrojnë, sepse na nuk jetojmë këtë pasat. Kemi pasur shumë sakrifica për këtë vend, Daniel. E sidomos deri në vitin e përfundimit të luftës. Kemi shumë familjet tona që në sakrifiku shumë dëshmorë
martirë, cilët kanë rënë dhe kanë dhënë jetën dhe familjet e tyre për këtë vend. Sot, 20 vite pas luftës, shpresa është zero. Shpresa është zero sepse pritjet ishin shumë të mëdha që me lirinë automatikisht do të vjen mirëqenia. Populli me pavedije politike gëzohet kur je këtë rubria dhe mendon u shtirova, sikur njeriu që nxjerr kokën nga uji. Dhe tash që mirë, po harron që është prapë midis detit. Një rrezik e ka ikur, po prapë deti është. Duhet notoj edhe pak dhe të shkoj në breg. Nuk është se unë personalisht si një djalë i ri nuk andrej me dalë me ikë nga këtu. Se nuk është që jam i knarë që pojtë. Jam vetë i papunë që 6 vjetë këtë pry fakultet, kanë kvalifikime ndryshme. Por, në këtë i, letjem i marrë i fundit, budaloj i fundit që bënd thire për menet të. Nësë jem i fundit letjem. Pa o krasu me legendën gjithë kombet shqiptarët dhe mjashari, edhe ai veç vetë me familjen e ti që ndrej. Nuk i shkoj kush pas në dimë dhe në disa rast të tjera, po ai kalon gjithë familjen, unë pajap vetëm vetë vetën. Unë e veç rinin tem pajap. Dhe po bëj thire tjerve që të rinjë këtu për arsye se atje ku do të shkoj nuk do të realizohen, kush se këtu do të bëjnë dëm të madhë. Kjo është këtë esencë që çka i pret këta të rinjë të cilët ja kanë sy vendeve të perëndimit? Përbuzje. Evropa si ka orë majtë hunës mo. Falë për shprejmë gjumë popullore. Tulli farë Arapi, tulli farë Kinezi, më shkënë për Evropë. Popullëritësia Evropës është të plakë. Nuk kanë linçmeri, katastrofi kanë bundë. Gjermania ka problem partia e dytë, nëse s'ka bëj, apo e treta, AFD, Alternative für Deutschland, edhe Kuranën e ka pështyn ka parlament, dhe i qatë pika orë. Si Gjermanët e kanë kompleks partit nacionalistë me posë. Në Itali është Lega Nord. Këta fashistat kriminel në Greqi që janë të agimitarë që mas shumë të nënë të shqiptarë se me të tërkonë zgudzojnë, partit tjera si Viktor Orbani që është në Hungari, partit neonaziste në Austri, vetë Sebastian Kurz, është të asoj partije, partit naziste për ngritëm, pse, popullësia evropiane për të kurat, ata vetë janë zërë, po thonë aman, rrenin vend të juj, bënë vendin e juj, mësën në hajtë një këtu, lem ne të amorim dorë. Sepse vendet, ata vetë po jekin, se ata vetë po hupin vendet punës. Do të thonë, kjo është e problemi. Dhe nëse sot ata nuk hupin vendet punës, kanë me hup, si kur si sash, diska ma 10 jetë, e cila është kurja popullësisë të tyne, se po hup koloriti popullësisë. Sot Franca, Belgjika, Spania, Portugalia, Besa dhe Gjermania, për Britaninë më mos flasim se e din krejt, kanë bërë krime të mërshme mbi popujt afrikan, mbi popujt aziatik. Për shembull ne harrojmë për shembull që Pekini, një pjesë e Pekinit ka qenë koloni gjermane. Harrojmë që Vietnami ka qenë pjesë e Francës. Është shumë e çuditshme luftën në dytë botërore, për shembull kur fushtua Holanda mbrëmë në dy ditëve Gjermanisë, Indonezia, trupat holandese kanë ndërtuar Indonezi, vendin e vet se kanë mbrojtur. Domethënë kanë luftuar më shumë se për vend popullën e vet, kanë luftuar për kolonisë, kolonitë kanë sjellë pasuri, të mirat, prestiz, për pas prestizhit edhe pasuritë nëntoksore edhe gjeopolitike. Ku duhet dalë me këto? Dhe këta popullata tash po shkojnë këtu. Dikush mund thotë, çka t'ja bësh, thotë popullit të kthehet. Këta njerëz po shkojnë këto vende. Dhe hop, paglum 50, 60, 70, dhe popullat aty në Podkurët, popullat aty në Podkurët. Cilat janë pasojat që do t'i bartim ne si shoqëri dhe si vend nga ndim me ikjen e këtyre qytetarëve? Në 10 viteve në Kosovë do të mbushet me arab, sidomos me arab, do të mbushet me turq, të cilat do të punojnë për siç Gjermania quhen hungalon. Hungalon i bir pagë e uris, pagë të untit. Ti s'punon për një arrondit, ai punon. E një ekonomist mediokrë të zbarton që një mjerë më mjëson. A i punon një pun që ti se punon. A i shkon të kojshia, të këfqiu atje, që kome bo një kome shtru do kubzan në barë, bërda të euro, ty shkon, a i shkon. Dhe jetë këto. Marë familjen, e marë dhe të afrëmin, e hopë edhe një furë bukës, e hopë edhe një gjeltore, se bën ushqim shumë të mirë arab, shumë tradicionale, shumë fantastik është. Dhe kjo mund ndodhë zbrazje popullsisë shumë lehtë. Dhe pa u futur në teoritë konspirative se nuk i dua, nuk i adhuroj, për diçka nga çështja ka shumë. Është pak konspiracion kjo çështja që Jo, kjo është reale 1000%, sepse në perëndim në po e shohim përzirën e popullsisë. Në Berlin policia mos ka kontroll, janë familje të mëdha arabe që kontrollojnë. Në Francë, paralaçet e Francës kontrollojnë nga bandat afrikane dhe arabe. Paralaçet e Francës. Parizet, pardon, si e Franca është më. Për shembull, tani ka pjesë tjera të Gjermanisë, gzim ka ku shohin që nuk ka Ausländer, nuk ka tuj. Gzohen për këtë fakt. Sepse është e pamundur. Mund ndodh dikte ajo. Çka është te globalizimi, unë nuk jam kundër globalizimit, nëse ne
e mirë njohim dhe I njohim kultura tjera dhe kultura tjera në njohin ne. Problemin që ndronë në atë se globalizimin në kumpton të replacement, zëvendësim të pocis. Dhe kjo përdojtë. Na me shku dikun, të trekush me orto. Krimi më I madh I vendeve evropiane për mendimin tëm mos investimin në Kosovë. Mendoj se janë tre faktorë. Faktori I parë është që politikanët në Kosovë nuk kanë vedije politike, por vetëm vedije të epshit dhe të pasurimit, secili dhe secili, PDK, LDK, AK, të gjitha, që 20 vjetë në parti tjera nuk kemë, si kur thuhet korupcioni, po kuaj korupcion, korupcioni ka jamën. Dhe dy është aspekti fetar. Kosovë për paradjikohet dhe për damkoset për aspektin fetar. Kjo nuk është fa jonë, për arsye se Gjash Kastrioti së këndërbejo 25 vjetë gjithë, vetëm që mbrojti popullë shqiptar, arbror atër, se po thunë s'ka pos kombe, atër pse ka pos gju, nëse s'ka pos kombe, ka pos gju, nëse s'ka pos gju, ka pos përkatësi lingvistike, etnike, dhe në fund Evropa e lanë lëq, e lanë balt popullën shqiptar. Dhe sot për e bujnë të njëjtën, për thonë ju jeni musliman, që mjë bata është nuk në atakoni neve. Gjysë me italianëve kanë gjenë arabe, që të mos jugu. Spanjolët e sheni dhe në futbol, Portugalia e sheni si duken. Mi po janë krishterë dhe Evropa I pranon ato. Ato I pranon shumë mirë, shqiptarët nuk I pranon. Edhe krimi më I madh është që po bëhen, to ne po I përjetojmë një krim, ne po flasim për dhunimet e para 20 vjetë, ku shërbemi me fotografi false dhe I bëjmë argat të madh Serbisë me këtë budallaki. Neve po na ndon një dhunim tash, e që është masiv, edhe që është me kamera, e pa kamera. E që është po na zbrazin para hundëve dhe ne është një fjalë mrekullueshme gjermane që shkruhet gleichgültigkeit, diçkajt, parancishmëri. Kur ty duket njëjtë, apo kalle që atje, apo digje që atje, ty duket krejt njëjtë. Këtu të ndodhë në diçka, për ndodhë aja që nuk ka investime. Mos investimet nuk besoj që një kompani gjermane nuk ja kishë mësy, pak të korruptu, të I korruptu të atonë, politikan tonë, pak të bo për me shpizu këtë forësë e nore. Po është një qëllim për paksoj për zbrazën e këti vendi. Është qëllimi zbrazës të vendi. Zbrazës të vendi për dy arsye. Një, në ortu populatat, mu bo një zonë tampon ku Arabi, Afrikani, Somalezi, Aziatiko, mos më shku të Gjermani, atje, asë të Suedezi, për më nalë këtë. Më në Balkan. Më nalë këtë, këtë është qëllimi. Këtë është fatë që këtë. Në të pas që nga pas lukta kemi po një investim të madhë të bashkësisë ndërkombëtare, cilët me fonde dhe projekte të ndryshme kanë investu në Kosovë. Ku kanë shku këto investime, së pas tjush? Ose, a kanë diku këto investime në mirëqenjen dhe kthimin e shpresës qytetarëve në fakt që të jetohet në Kosovë, që Kosova të bëhet një vend më I mirë për jetesë. Po marr parasysh atë televizion I Kosovës që ka gabime dhe mangësi të veta, radio televizioni I Kosovës ka nejt, ka qëndru. Siç po kërkojmë të qëndru ne populli jonë mos më dalë më ikë. Bashkësia ndërkombëtare ka investu në degenerimin kolektiv të shqiptarëve. Kolektivet janë kombe. Kjo është akuzë zero që po e bëni. Jo, po kjo është evidente, kjo nuk kuptohet kjo. Kjo nuk kuptohet. Kush ka bën mend vitin 2000 që shahet Skënderbeu të shqiptarët? Kush ka bën mend vitin 2000 që shahet ushtria e Kosovës? Tu është investu, ato shqip po na vinë ato fjalë. Po qoftë ushtria e shejtanit të SKJ. Çika do të jem më të mirë ti vani. Më të mirë. Domethënë ditën kur u shpall pavarësisht kur u shpall pavarësisht kur u shpall ushtria e Kosovës duhet një faqe të caktuar dhe kjo është ta ushtria e Davudit të shejtanit. A ke shqip, ma dja asti që e gazetarë nuk e shkru në ma mje shqipin sa ta. Kush për I shkru në të? Shtrije shqitanit. Dhe më dhe në këtë pikë kemi arë në vetë muhimin, në më dhe muhimin e vetë vetës. Lufta kryesore në Balkan është e historia. Historia po merët. Prëndësia historike. Nëse ne zhveshme nga Skënderbeu, zhveshme nga Mesjeta, zhveshme nga Ilirët, ku jemi ne? Ne jemi një kolektiv frigacakësh, një kolektiv I mbetun, që nuk jem të konceptueshëm dhe të kapshëm për Evropën, çka jemi ne? Neve ende na shohin si viktima, sepse I kanë ende në kokën e tyre imazhet e luftës. Dhe ende nga ky modus I viktimës nuk po dalim, nga aktiv, të jemi aktiv që ta krijojmë jetën dhe të jetojmë këtu botë apo tallet me neve, kërkuat shtet nuk dëni të bëni shtet. Luftuam për juve, ju nuk luftoni për vetë. Në tjetër kemi një izolim që është duke bërë bashkimi evropian për shtetarët tan nga ndim që 10 vite kanë kalu kur vendet fëshinje kanë më tashmë liberalizimin e vizave, ndërsa Kosova mbetet ende e izoluar. Kemi parë premtime nga më të ndryshme dhe kushte nga më absurdet që ju kanë vë Kosovës dhe ende nuk e kemi liberalizimin e vizave. Apo ndikon ky izolim në psiqikën e qytetarëve, nështa
ose si po e shihni ju këtë këtë pjesë? Dëgjoj, po më mirë mos më di dozana. Unë nuk e di deri në fund sa ka përfitim një person i cili e merr në vis punë. Unë kam familjar që po do më shku çfarë çdo ditë. Po edhe nuk mund ta binte, kon ta bin njërin e huaj, ja banzin çdo popull. Izolimi që është bërë, që është bërë Kosovës, është shumë i sakt dhe shumë i lehtë i kuptueshëm. Ti je i pa i kryer si shtet. Pesë vendet bashkimit evropian nuk njohin. Nuk është hajgare. Edhe një mos më të njoftë shumë. Domethënë nuk je i kryer si shtet. Je ende një problem i pa kryer. Je një pyetje pa zgjidhur, domethënë një pyetje pa përgjigje. Dhe propaganda serbe bëhet këtu dhe kjo është shumë e rëndësishme, nuk po e kuptojnë shumica, kam përshtypjen. Kosovën po e paraqet si një tokë e marrën. Kosovën po e paraqet si një trashëgim i marrën me zarr. Po bojnë aliteracione me Irakun, Vietnamin, Afganistanin e ku ta dion, dhe këtu kështu po e përfshin edhe Kosovën. Po ja, edhe këta me zarr e kanë marrë. Edhe pe krijojnë farë shteti, ashtu kështu ta po ikin për shtetit tyne, domethënë na i morën me zarr. Pas shtetet vend bashkimit evropian nuk na njohin, dhe bashkimi evropian i ka birokracinë vet, i ka vizionet e veta. Izolimin mund ta shohim se diçka emocionale dhe mund të shohim pafund natë ditë, por ne duhet ta shohim në kuptimin e racional. Racio është arsyeja. Nuk mund e ka problem ta pranojë një shtet sado ne me qenë të pakorruptuar, sado me qenë të bardhë, në kuptimin me këmish të bardhë, të panjollosur, ta pranojë një shtet i cili nuk është i kryer si shtet, si shtetësi, nuk janë antarë OKB-s. Nuk janë antarë shumë organizata ndërkombëtare. Kjo është një apel në Interpol, një shpresë e madhe kjo që do të antarësohet Kosova në Interpol, po ja që dështum. Nga ndim jemi në fund të emisionit dhe kisha dashur që ne të pyesë se çka duhet bërë ne si shoqëri që ta bëjmë Kosovën një vend më të mirë për të jetuar. Më shkum me punu të kojshia për 10 euro në ditë. Më shkum me punu edhe punën më dopt nëse duhet. Unë e vetë jam për tasë. Unë vet jam të zgjedh punë, s'po du me punu gjithka. Unë vet kriminel, unë vet jam të e bëtë dam t'i veni. Shumica për tyne, pa fyrje, jam të e bëtë këto. Ani kur përthojnë, i pa tri roga përshkoj, s'kam shirë për atë person. Se më sara se është edhe një gjënë se i kom dëgju nacionalistat evropian, pa e thonë një realitet se dhe ta i nuk jenë budalë mo. Nuk jenë të ikë njërës që jenë të shkretë që i shojmë të emision edhe unë jam Kosovë, apo të danionë si emision, ose të alel Kastrati. Këtu jenë krasni që Kastrati si gjithë. Këtu jenë të ikë njërës dhe që të kanë një të mirë materiale, pa e gjojnë të ikane, pa e gjojnë një vize, të më thonë nuk jenë të kretë shkretë për toke që nuk kanë bëgë me ngranë. Po i gjenë një pjesë e qytetarëve cilët nuk po e gjenë vetën në vend, po shojnë pa barazi shumë të madhe. Duke fillu për aspektit të punësimit e përmendët edhe ju tash 6 vite jeni i papunë. Vazhdojmë me çfarë. Po, e kemi një sistem shëndetësor që lë shumë për të dëshiruar. E kemi një sistem të arsimit po ashtu. Një popull i cili kur nuk është krijuar në një çënje politike dhe të mendoj politikisht është në këtë pikë. Nuk ka ditë hallën vetë thot populli jon. Ka fjalë shumë të bukura populli jon. Vetëm nëse marrim një gjë shumë çesharake. Mbas lutës Kosovë gjithmonë ministri në shëndetësisë një minoritare ka pas. Respekt për gjithë minoritetet. Gjithmonë një minoritet ka qenë. Sepse minoritet është e vogël, vallësi e vogël. Jo një minoritet, po nëse kanë mundur. Nuk jo kushtu nuk jo është kushtu vëmendje duhur. Jo vëmendje, po nuk e kundosh fare ministri i shëndetësisë në lan, po me shpik diçka këtre, sepse ka qenë emergjente. Spitalet janë emergjente. Kanceri na mbyty, unë për vetin familje kam disa smur për kancer. Dhe pothuajse nuk është asnjë familje nuk është e kursyer nga tumorët, kancerët, smundjet e tjera. Arsimi është lënë qëllimisht këtë pikë dhe është e tmerrshme se si ne po krijojmë analfabet funksional, rend po, rend dytë. Tretë nuk kanë as vedije nacionale, as vedije botërore. Nuk din shkoj japonezë dhe kinezë. Nuk din kur ka ndodhur lufta në Kosovë. Nuk din kush është kryeqyteti për Portugalis. Nuk i din gjërat elementare dhe para mosfatorëve të yjesin zero. Çka flakson pikën e yjes ka dëshmuar rezultati Pizës. Domethënë nuk din me lexu, kanë vështirësi me lexun letrat, ka kanë parasysh. E çysh me jetu pranë këtë vend ngallim. Ti po thu, ti jetojmë. Në vitin 1980 askush s'e ka bën mend që ushtria dhe policia e Kosovës largohet këtu. Në vitin 2000 askush nuk e ka bën mend që edhe Australia na njeh si shtet. Edhe Japonia na njeh si shtet. Edhe Kanada e Madhe na njeh si shtet. Në vitin 2019 kush e bën mend që nesër Kosova do të bëhet mirë. Urojmë bëhet mirë. Faleminderit shumë që ishe në studion e RTK-s. Faleminderit shumë, për juve. Të ndruar shikues, kaq kishim për këtë pjesë të studios Hapur. Faleminderit që ishit me ne. Bashkë takohemi edhe me lajmet orës 11.